ti shqiprisë, qendra jetës politike dhe kulturale të vendit. Këtu e ka selin e saj qeveria demokratike Shqipërisë. Shqipëria u bë vendi i parë ateist në botë. Ky ishte vendimi që mori qeverisja komuniste. Për plot 50 vite, besimi në Zot, fetë e çdo lloj forme e shfaqjes së besimit u ndalua plotësisht, madje edhe u dënua barbarisht. Vendimi për ndalimin e fesë ishte faza e fundit e një propagande dhe lufte graduale që filloi ideologjikisht që në vitet 20-30 të shekullit të 20, me anë të literaturave të ndryshme që hynë në vendin ton, duke u ndjekur më pas si një linjë vijë zyrtare e shtetit komunist nga viti 1944 deri në vitin 1967, pra për 23 vite rresht. Duke qenë se dietarët dhe prisit fetar në përgjithësi e parandjejnë rrezikun e këtij sistemi, shumë për tyre folën e shkruan për dëmet e kësaj ideologjie që po hynte në vendin ton. Zhdukja e fesë ishte thelbësore për injektimin e dogmës komuniste dhe rrjedhimisht për krijimin e njeriu të ri. Megjithatë, komunistët e dinin se në pjesën ndërmuese të popullsisë feja zinte një vend mjaft të rëndësishëm. Regjimi komunisto-ateist që u vendos në Shqipëri në vitin 1944 për ta finalizuar në 1967, pati në shenjestrat e tij zhveshjen nga të gjitha vlerat njerëzore. Un kam qenë, siç e thash, në atë moshë që e kujtoj, e mbaj mend mirë, dhe më tej pasaj kam lexuar e studiuar. Prishja ishte proces, nuk qenë në një ditë, nuk ndodhi fiks në një orë, në një minutë, por që e një proces i përgatitur ndër vite, në shkollë, në edukime, kudo, dhe si fillim, ajo, e, kuptohet e përgatitur, nga sistemi, filloj me rinin e Durrësit, në shkollën e infrashin në Durrës, shkollën e mesme. Pasaj u përhap në gjithë vëndin. U bënd disa përpjekje, por nuk, fillimisht, jo se pati rezistencë, po kishte kundërshti, dhe përfundimisht u vendos, vendim nga lartë, që kisha dhe xhamit do të prisheshin me njëherë. Më tej, u vendos nga pushteti vendor, që xhamit dhe kishat kryesisht do të ktheheshin në objekte, vatra, shpikulture, magazina, apo zyra për administratë, në përgjithësi. U lanë shumë pak, për shembull xhamia e mbetur në Tiranë, u lasi shumë, u lanë dhe disa objekte tjera, por gati mbi 95% të objekteve të kultit, kisha dhe xhami, në kuptimin jo prishën, po u ndryshua destinacioni tyre kryesisht. Pra u kthyen në vatra kulture, në njësi administrative tjera tjera. Katolicizmi ka qenë më së shumti në veri të vendit. Nëse mund të shprehemi gjeografikisht, duke filluar nga Kurbini, për të ardhur në Lezhë, në Mirëditë, aty ku është edhe kryeqendra e katolicizmit, për të shkuar në malësinë e Dugagjinit, për të ardhur në malësi të madhe, pra është pjesa më së shumti, pjesa e Vërmoshit, e Tamarës, e Selsës. Sigurisht për të ardhur edhe në një pjesë të Pukës, në një pjesë të madhe të Tropojës, janë disa fshatra. Pra, për ta përmbledhur, veriu i Shqipërisë ka patur në mas besimtar katolik. Unë mendoj se Dufin Endroxha, diktatori Endroxha, e ka pasur më së shumti me katolicizmin. Dhe jo rastisht. Duhet kuptojmë se duhet të kthehem pak në histori. Në këtë shqiptari, roli i priftrindë katolik në veçantia atyre franciskan ka qenë jashtëzakonshëm. Në çështën e vim në kongresin e manastirit, roli i klerit katolik në këtë kongres, edhe për këto shkronja që kemi sot, është jashtëzakonshëm. Aty ku Ad Gjergj Fishta jo rastisht zgjidhet kryetar i këtij kongresit. Për të ardhur tek shpallja e pavarësisë, pra me 8 nëntor të vitit 1912. Roli i klerit katolik shqiptar, unë shtoj edhe austriak, është jashtëzakonshëm në këtë ngjarje të madhe historike. Jo rastisht në këtë kongres, si delegat kryesor, është At Nikol Kacori. Me datën 27 nëntor të vitit 1912, duket një pjesë të delegatëve të tjerë
pranishin këtë kongres, kërkojnë të shtyjnë edhe disa ditë shpallin e pavarësisë. Ka qenë këmbëngulja e atë Nikol Kacorit, famullitari i Durrësit, ai që ka shprehjen lapidare. O vdekje, o flamur. Ditë më të bukur për të vdekur, se nesër nuk ka, pra është data 28 nëntor. Askush se ka kundërshtuar, dhe kemi shpallin e pavarësisë me datë 28 nëntor të vitit 1912. Sigurisht ka rol, kanë rol të jashtëzakonshëm edhe të tjerë. Kleri katolik vazhdimisht në mesh të tyre i ka paralajmëruar besimtarët për rrezikun e madh që po vjen në vendin tonë me komunizmin. Sepse kleriket katolik shqiptar nuk kanë qenë njerëz të pashkolluar, kanë qenë njerëz me dy fakultete. Kishin marruar teologji dhe filozofi. E me së shumti, edhe komunizmit do merri me kundërshtart e vetë. Dhe kundërshtart e komunizmit ishin kleri katolik, shqiptar dhe besimtarët e këti besimit. Ndaj dhe për këte, Endër Hoxha kërkon të mbyll të gjitha institucionet e besimit katolik, sigurisht edhe ato të besimit musliman dhe bektashin të këti vendit. Ndaj pjesa agresive e komunizmit dhe diktatorit Hoxha ka rënë më së shumti mbi kleriket katolik. Dhe kjo mendoj se ka qenë dhe arsyeja e mbylljes së kishave, por edhe të xhamive, por edhe ato institucionet të besimit bektashin. Ata thoshin që feja është opium për popullin, siç e thash. Dhe feja, thoshin, ideologjia e saj kohe, njerëzit që merreshin me atë punë, organizatat e partisë të rinisë asaj kohe, thoshin që feja është e dëmshme. Është opium si punë e drogës së sotme. Pra nuk ka dobi. Ndërkohë e kundërta është. Sepse ne e provuam që ai sistem mbas 67-s, psoj ato që psoj dhe pasaj në 90-ën ne diskutonim për të gjetur dhe një kafe dhe së gjenim dot. Që do të thotë se një ndër shkaqet e prishjes së sistemit, një ndër shkaqet e mosarritjes atyre që ai synonte, ishte edhe mosbesimi. Besimi për mendimin tim, por dhe jo vetëm timin, është çelësi i suksesit në jetë. Endër Hoxha dhe diktatura e egër komuniste, pra slavo-komuniste, më mirë ta them, krijon një njeri tjetër, krijon njeriu në ri socialist i gatshëm të mohoj fen, të mohoj familjen, nënë e babë dhe cilin do. Ky lloj njeriu ka mbi gjithë kënd partinë e pastaj ka të tjerët. Nërsa, të pak të ne besimtarve katolik i bindur se këshu ka ndodhë edhe ma ato të besimeve tjera, për iftrin ton na kishin edukuar krejt ndryshe. Me dashurin për familjen, me dashurin për punën, me dashurin për pronën, e mbi gjitha me dashurin për Adheun, për Shqipërin. Ishin krejt ndryshe dashurit e njeriu të ri socialist të krijuar në ato laboratorët komuniste dhe krejt ndryshe ajo çfarë ofronte kisha katolike. I bindur se të tillë dashuri ofronte edhe për besimin musliman dhe atë bektashin. Por duket ardhja komunistëve ka qenë aq e egër ndaj besimeve, në veçanti e theksoj ndaj besimit katolik, ndaj priftrinve katolik, në veçanti atyre franceskan, për mkatin e vetëm sa ata ishin antikomunist, e për mkatin e vetëm sa ata kishin maruar për teologji e filozofi. Ato nuk ishin pa shkollë si partizanet që erdhen. Apo ajo administrat komuniste që vjen në Shqipëri, vjen me hekur, me flak, me burqe, me pushkatime, me varjen litar, me shumë qka. Askush s'ja kishte borç kësaj diktature, ky popull, ato klerik, e pa thënë edhe të tjerët. Komunistët e filluan regjimin e tyre me terrorin apo masakrën e Tiranës në 1944, ku pushkatuan një numër i madh intelektualesh dhe i pari që u vra ishte Hoxha i Saukut, Hafiz Salim Brahja. Sistemi totalitar filloi një luftë të ashpër ndaj fesë, duke bërë një propagandë antifetare dhe duke filluar një persekutim të egër ndaj klerit në përgjithësi.
Kështu, ashtu si shumë drejtues të tjerë fetar, edhe ndaj klerit musliman, filloi një goditje para përgatitur duke arrestuar dhe dënuar fillimisht drejtuesit dhe pedagogët e medreses së vetme, ata të Tiranës, siç ishin Ismet Dibra, Ali Korça, Jonus Bulej, Enver Beqiri, Vegji Buharas, Shaban Demiri e të tjerë. Por jo më pak u goditën klerikët katolik në veri, shumë prej të cilëve u ekzekutuan apo burgosën duke u trajtuar në mënyra çnjerëzore. Disa prej figurave më përfaqësuese publike të klerikëve shqiptar u ekzekutuan me vdekje nga gjyqet komuniste, midis një histerie popullore në sallën e gjyqit dhe jashtë, duke i përcjell akuza dhe shpifje banale me megafon e radiotransmetim për të mbjell terror në të gjitha komunitetet fetare, por edhe në popull. Frik dhe frik, jo do si do po frik në djenin time, ka patur, dosha në zonën ton, në rrethin ton, nuk ka qenë shumë, por në që kam lexuar dhe që kemi mësuar pas 90-s, në veri të Shqipërisë, veçanërisht me fen katolike, ka pasur reprezalje, ka pasur dënime monstruoze, që ne i dim, kemi lexuar për atë Zef Pëllumin që ka bërë një libër shumë dinjitos, rëno për me të regue, i cilja ty të regon, gjithë dënimet, gjithë qëndrimet, që kur i lexon sot të duken të pabesueshme, aq të rënda kanë qenë, sidomos thash për verion, për katolikë, edhe për ortodoksit, ishte më goditës, do më thanë goditja ishte më madhe, por e njëta gjë edhe me ortodoksit pa tjetër, edhe me fenë islame po ashtu, shtu që ajo... Në seksuar ka pas veri. Por, në veri ka qenë, si mbas asaj që ka unë, jo vetëm unë, për gjithë opinioni është në djeni të kësaj. Kam qenë diku 14 vjeç, e duke qenë shumë fëmi, e ndofta jo në kushtet mira ekonomike, në pushimi vërore punoj një në fermë, në ndërmarin bujësore për Latre Gjepi në Shkodër. Dhe një ditë jam përballur me një burrë që ishte diku 50 vjeç. Procesi punës që donim të bënim, kërkonte pra të ishin dy vetë bashkë. I tillë ishte ky proces. Ky zotria më ofrohet e më thot, birë, as emrin s'ma dinte, as unë atij. A ditë takoheshim për herë të parë. A mund të punojmë bashkë? Pa tjetër, i thash. Pavarësisht se isha 14 apo 15 vjeç, fizikisht isha mirë. Edhe duke qenë edhe sportist. Dhe punova me këtë zotri që amësova që quaj Lec. Punonim bashkë, me pëlqej shoqëria me te, edhe për shkak të një artikulimit, të qetësisë, të bisedave që bën të përtërsin, për artin, për pikturën, për muzikën. Vjen dita rrogave, rrogat dhe të kohë ishin një herë në 15 ditë. Pagatori, kështu quaj ai që vinte të shpëndan të rrogën, në ofrohet të procesi punës tonë që bënim. E i tham Lec, merë ati i pari, po birë. Pas çdo fjale, kështu të drejtoj, po birë. Pash një autograf shumë gjatë, Lec Sahaçia. Aty mora vesh me emrin e ti dhe në fund viti 74. Mora pagën edhe unë edhe i them Lec, po sa firmë bukur pas ke mor burë. Kur shkosh në shpi, më thot, pyte Vlashin. Vlashi vllai im i dytë, që nuk ronë më. Shkova në shpi, i tham Vlash, kam taku, ose punoj, i thash, me Lec Sahaçin, a i në qasë shtangu, pse me Lecin? I thash, buri mirë, buri urt, buri meqëm. A din kush është Lecin, më thamu? Sigurisht që jo, i thash. As tre mujë s'ka që ka dal nga burgu. Është prift katolik, është franciskan. Ardhi, nga i moment, ma shtu dashnia për klerin katolik edhe 10 fish. Ishin myllë kishat dhe gjamit. E shkova të nesmen i thash, Lec, ju e një prift katolik, se kështu më tha Vlashi. Mos fol pirë, se këtu kudo ka vesh. Nga jo ditë, e deri ditën kërë në shkova në shtatorë në shkollë, Leci nuk më letë ma me hangrat co bukë që mërshëm nga shpia, pa ba lutjen
e mëngjesit apo të drekës sa i ranin buk. Unë shkova në shkollë dhe më vonë kërkova me ditë diçka për lecin ku ndodhej. Por jo. Lec Saçin e kishin arrestuar për herë të tretë. A din cili ishte mëkati? Më shkaktove e emocione erdhin. A din cili ishte mëkati? Sepse ai kishte pagzuar një fëmijë të sapo lindur në qytetin e Shkodrës. Se nënat kështu donin që fëmijët e tyre edhe fshehurazit të pagzoheshin. E klerikët katolik të Shkodrës e tan veriut nuk merrshin parasysh burgun që i priste, por ata donin ta marrin gjallë besimin katolik të këtij vendit dhe ja dolën. Dhe Leci është dënuar për herë të tretë edhe 15 vite të tjera. A e dini që ka vdekur në internim? Ashtu, si që kanë vdekur dhe tjerë, shumë të tjerë. Artin, për iftërin katolikë së bashku kanë bërë 9 shekuj burg, palëgëritur tu të vdekurit në qeli, të vdekurit në internime, palëgëritur tu të pushkatuarit, palëgëritur këtu, me vendim gjyqit të varun litar. 4 i peshk shqiptarë, që kishin maruar në universitetet më të njohura të Evropës, janë dënuar me pushkatim. Askush, përveç kleriket katolik, kanë shkuar drejt plumit duke bërtitur fort. Rënoft Shqipnia, e rënoft Krishti mret, e nuk kanë kenë pak. 24 martirë ka ky vend që kanë të rënditur jo vetëm botën katolike, por gjithë botën mbar kur kanë mësuar historitë, e 24 martirëve, të cilët kanë vdek në tortura, kanë vdek me kokën të futur poshtë në novitore, i kanë torturuar aq fort, sa në mënyrën më absolute kanë shku, si që thash, drejt vdekjes të gëzum me fjallën e male, rënof Shqipnia, e në rënof të Krishti mret. Në Shqipni ka ndodhë, në komunizm ka ndodhë, e prapo të kthehem, askush nuk ka parë sforcë asaj njeriu i ri socialist, me ju ahek dashnin për besimin shqiptarve, atë katolik, atë musliman, dhe atë bektashin. Masat ishin represive, nuk ishte letë, t'jemi të sinqerë, nuk ishte fare letë, masat ishin të forta, në shkuptim, e para njerëz që të diskreditonin në organizatën e rinis, sepse shumica ishte dhe jo besimtarë. Bile dhe sot që flasim, nuk e kemi besimin aq të plotësuar. Por atëherë ishte më e para, nëse ishe në moshë të re, të diskutoni dhe të diskreditoni në organizatën e rinisë. Filloni me ato karikaturat në për këto fletur fete famshme të kohës. Nëse ishe në punë, në kolektiv, në lidhe kolektivit dhe thoshte, Flori agjeron, Flori beson, Flori kryen rritet fetare. Dhe ky ishte një diskriminim që nuk ndjeshe mirë. Nëse ti kërkoje për të vazhduar studimet, nëse unë isha në rini, isha në shkollë, dhe kërkoje të vazhduar arsim në lartë, nëse kisha këtë informacion, nuk të jepe as e drejta të vazhduar arsim në lartë. Pra kishte masa të tila, të cilat, i kreonin vështirësi gjithkujt që donde besonde. Por sëri atë që thash në pyetje në më parshme, që besimi është i brëndshëm, s'ka nevoj që ta bësh publik, s'ka nevoj t'i bësh marketing besimit, besimi është marrëdhënie vertikale. Individ kryus. Urrejtja e ndërhoxhës ka qenë jo rastishme për klerin katolik, sepse shikon të sekundërshtarin më të egër. Sepse ata kanë predikuar dhe në mesh, pa thash dhe në kryetherës, rrezikun e madh që po i vinë të këtij vendit, se komunizmin të i keni pa fe, nuk ka as fe, as adhe, as familje, as gja, as pron, as kënd. E që fuqizuan këtë popull, ja morën derin, ja morën pronën, i burgosën, e i banë gjithë shka. Ndaj dhe për këte. Ndaj dhe për këte. Ndërhoxha dhe komunizmi e sigurimi shtetit ishte turur egërsisht ndaj besimit katolik. Të mjaton të kisha emi Noc, Mark, Mihil, Nue, Tonin, Anton, Angelin, Mrik, Drane, e pa thënë emra tjerë katolikësh, e kishe në minimum të drejten për të shkollu. E kishe në minimum të drejten me pas një vend punet të hajrit
themin e shkodrant. E sa shkoshe në zyre në punës, zyrtari i atyre zyreve thoshte, apo vjeni her nesër. E kjo, apo vjeni her nesër, do në thanë, ma mirë mos hajde kur. E ti shkoshe në seksionin arsimit të atëhershëm, me kërku një drejt studimit, mas e kishë maruar klasën e 8, pra arsimin e dytërushëm. E sa ti, a i të pyte si e ke emnin? Tonin, Ded, Mark, John, Froku. Apo vjeni her nesër? E kjo, apo vjeni her nesër, do në me thanë ti mos hajde ma. Se ti venin e punës mund të keshë në fermë. E ti nuk ke drejt me u shkullu. E ti nuk ke drejt me punu. Kjo ka nëllë. E në qoftë se kjo urrejtje e komunizmin vitën ndaj klerikve, por dhe besimtarve katolik e kishte një shpjegim. Se të gjithë ishim edukuar me antikomunizmin nga priftrin tanë që ishin etrit tonë shpirtëror edhe sot. Edhe atëherë, e kur do herë. Në një urdhër sekret të diktatorit Enver Hoxha, në vitin 1967, jepen shifra dhe detaje për shkatrimin e objekteve të kultit në Shqipëri dhe luftën e hapur kundër besimeve fetare. Ky numër arrin gjithsej në 2169, nga të cilat 740 xhami, 608 kisha ortodokse e manastire, 157 katolike, 538 tyrbe e mekame. Në këtë urdhër të diktatorit, dërguar si dokument sekret në Komitetin Qendror në kusht të vitit 1967, jepet një raport i hollësishëm me rezultatet e luftës kundër fesë. Komunizmi sipas Marksit thoshte: "Feja është opiumi i popujve. Këtë duhet të bëjmë çmos që ta kuptojë çdo njeri. Kjo nuk është një punë e lehtë, por as edhe e pamundur." Kështu me 1967, Shqipëria u bë vendi i parë ateist në botë, duke shkatëruar shumicën e kishave, xhamive dhe teqeve. Nga 1127 xhami që ishin në 1967, në 1990 kishin mbetur vetëm disa, të shëndruar dhe përçunduar në depo, magazina apo të braktisura. Duke qenë se komunistët e përçëndronin goditjen në kokat e elitës fetare, myslimane dhe jo vetëm, ndikimi ishte shumë i madhë. U krijua një terror psikologjik diktatorial i cili pati efektet e veta negative në shoqëri. Sipas statistikave, vetëm gjatë 10 viteve të parë të diktaturës janë dënuar, pushkatuar e internuar 10 klerikë. Megjithatë, në përshtëpi besimi u ruajt në fshehtësi dhe u trashëgua deri diku edhe tek brezat e rinj. Rezultati i kësaj u pa në ceremonitë para islame dhe të krishtera, në hapjen e xhamive dhe kishave në fund të vitit 1990, ku morën pjesë 10 mijëra vet. U bë një aksion i përgjithshëm të gjithë vendit, edhe në fshatin ku unë isha, fshati i cili kishte 3 xhami, fshati i madh me mbi 6000 banorë, ishte në Rajsfush, në Sutë edhe në Skënderbe. Dhe brenda unë kam qenë pjesë asaj kohe, por si thash, fati im falenderoj Zotin që nuk qesh pjesë prishjes, po pjesët parit isha. E vëzhgimit po. U mblodhën në qendër të fshatit dhe pasaj linia mori inisiativën që doj prishte, si filloj prishja. Filloj me minaren, u shëm minaret ato. Ndërko, brenda u hoqin të gjitha libra, që ishin libra të asaj kohe. E në Rogja në vitin 1967, fillon e ndërton njëriu në ri socialist. Është janë të rinjt, organizatat e rinis, ata që morën për sipër, e duket ata që i kërkuan Komitetit Qendror Udhëheqësi Diktatorial Enver Hoxha, që të ndalohet besimi në Shqipëri. Ishin pikërisht këto të rinjt, madje kishte edhe mosha të tjera, që ju vërsulën institucioneve të besimeve, katolik, musliman, bektashi. Nuk kishte gjë më groteske se të shikojnë, të paktën ne, mosha ime, në atë kohë, unë duhet kem qenë diku tek 8 vjeqë. Sigurisht, majmen fort mirë, se si kjo rini komuniste, kjo rini pa fe, pa dhe, ju vërsul këtyre institucioneve të besimit. I rënoj. Shiko, ka patur dhe që kanë shpëtuar, në Shkodër, katedralja, sot e rikthyer, për fatin e mirë, ka patur dëmtime të pakta, u kthyen në palatë sportit. Kisha e fretnerve,
që është pothuajse në qendër të qytetit të Shkodrës, është kthyer në kinema, kinema puntori quhej në atë kohë, në kohën e komunizmit. Por, ka patur dhe kisha, të cilët janë hedhur në erë me dinamit, se që është ajo e vaut e dejes. Aty ku, Skënderbeu ka vënë kuror. Dhe ka qenë pikërisht urdhri me Meçeut, kur të kthehem nga pjesa veriore e Pukës, e Kuksit apo Tropojës, këtë kish nuk dua ta shikoj këtu. Dhe kjo kish sot nuk ekziston ashtu siç ka qenë diku e ndërtuar në shekullin e 14. Pra, egërësia ka qenë e jashtëzakonshme ndaj të gjitha institucioneve të kultit, dhe unë theksoj në mënyrë të veçantë ndaj atyre të besimit katolik. Është vërtet që kufizimet ishin të forta, nuk ishte lehtë të shpalosje besimin, por si mbas eksperiencës time, të fshatit, të familjes, të njerëzve, besimi vërtet u ndalua, institucionet religjioze ishin të mbyllura, por vetë libri shenë, madhërës, i Koran të apo hadithe, profetë Muhammed, thonë besimi është shpirtëror, është në shpirtin e njerëzit, është në ndjenjën e njerëzit. Dhe nuk ka shtet, nuk ka diktatur që mund t'ja heqë njerëzit besimin, në brëndësinë e vetë. Dhe unë e filloj nga familje ime, gjagja im kryesisht, ishte besimtar Ibrahimi, a i punon dhe shumë, ishte njeriu më punëtori fshatit, jo pse ishte xhaxha im, i cili në, i themi në atë mosandrën e vetë, mbante Kuranin. Dhe po thuaj se çdo natë lexonte. Ishte një nga ato libri vogël në arabisht, a i dinte se kështë mora shkollën në 2018, në 1918 me rezultate shumë mira dhe e kam fjalin që e përdojnë. Kur vinin njerëzit jo nga organizata jo që vinin për shpia, i bën impresion, dhe i thoshte, çdo gjë mund të më detyroni, por që unë të mos e lexoj Kuranin nuk mund më ikë. Agjeronte. Të njëjtën gjë kam bërë unë në shkollë në atë kohë, por organizata mësuesi çfarë na bënin? Në kohën e agjerimit, na vinin në klasë me karamele apo me ujë kryesisht, se karamele nuk ishin aq kollaj, dhe thoshin, pije këtë gotë ujë. Do e mos i do e pije. Por për sëri, se feja islam është fej gjërë, në thuaj, nga ata që dinin këtë punë, thoshin që ti pije ujen, por nuk prishet agjerimi kur ta imponon tjetit ta prishish. Pra, kishte hapësirë dhe mundësi, por këto ishin në, jo në minimum, por shumë në minimum. Njerëz e pasaj filluan të mos besojnë. Por a kishte, si që thati ju pyetin, po. Po flas nga zona ime, por kjo kam mësuar dhe mëtej, edhe në fete të tjera, dhe në ortodox, dhe në katolik, unë kam miq nga Shkodra katolik të cilët, në shumë raste, në shumë evente, ata i kryenin, Pashkët, Krishtlindjet, i bënin, kuptohet, jo publike, po i kryenin. Vezë të kuqe i qonin të njerëzit që i besonin. Të gjitha nënat katolike, janë munduar të kalojnë të fëmijët e tyre, atë predikim të besimit katolik. Nënat që ashtu në fshefësi, ju mësonin fëmijët e tyre lutje. Të thash edhe njerë. Do të kemë qenë 7-8 vjeç, kur nëna ime, Santa, pas dërit, filloi të më mëson të lutjet. Ashtu në bashkonte, fëmijët e vegjel, ne ishim 7, unë më i vogli i shpis. Aty kam filluar të mësoj ati unë. Që e në qilë, u shetë nofte e mërjët. Aty kam mësuar të falem mari hirë plot zotit me ty, e bekuar jemi gjitha gradë dhe bekuar shfryti barku të ndë Jezus. Ashtu në fshefësi, nuk kishte komunizm që ti friksonte nënat katolike. Nuk kishte komunizm të friksonte as kënd të këti besimit, as ato të besimit misliman, as ato të besimit bektashi. Ta mbanin gjallë besimin e tyre. Sepse ata e dinin fort mirë se besimi ishte në Zot, në atë dhe e në familje. Për shembull, mësova më vonë kur isha në gjimnaz, Dragostunja ka qenë një nga fshatrat
me më shumë besim në rrethin e librazhit, në rrethin tonë, dhe kisha plot, kisha shok klase, bashkë moshatar, të cilët thoshin që prindit e mi agjerojnë. Dhe dërgosunja e kishte këtë dhe kjo u ndje dhe mbas 90-s, por që ndër të parët, që hapën xhamia që krijuan atë besimin e duhur. Në shtëpi, flas për veten time të xhaxhaj, po, më mësonte edhe mua dhe unë faljen, unë tashmë i kryej të gjitha rritet, unë i bëj të gjitha faljet, falë Zotit të falenderoj, dhe këtë unë e kam mësuar nga ai. Ai më mësonte mbas, kupton, vite 70, në dhomën e vetë, në konakun e vetë, falë, dhe unë mësoja mbas ti. Në qofse pra këto festa fetare, po them për festat e besimit katolik, sigurisht jo në masë, jo kushdo e merë të kurajun, e forcen, për t'i bërë të gjitha ato që farë duëshin në atë ditë. Por kishte shumë besimtar katolik, që guxonin, dhe shkonin të priftrin katolik, të cilët o kishin dalë nga burgu, ose nuk ishin burgosur, të cilët nuk ishin frik, as pak frik, për të bekuar ushqimin e mëngjesit të asaj ditët e Pashkës. Majmen ishte mbyllur kishat dhe xhamit, dhe baba kishte shku fshehurëse të një prift dhe kishte bekuar ushqimin e mëngjesit, që ishte veza e Pashkës, që ishte djathi, që ishte dhe hudra. Ishim ullin tavolin të mëngjesit. Mëra një copë bukë poshtë, e baba që më tha, merre. E unë, si fmi, nuk ju binda. Ullë baba e mori, e puthi dhe e kaloi poshtë. Unë ngritme nga tavolina dhe pysë nanën. A thu bona gjena, shumë. Po si na të gjithë, e kanë bakë të ritual fshehurësi. A me beson se ishte problem ku me qu tash levoshgën e vezës, se nuk mund të ahidhëshe do ku do. Po jo dhe në vende që nuk duhet të ahidhënje. Se ishte problem se ti mund të kalonjë diku në një vend publik, e dikush mund të shikonte, mund të shikonte dhe ty. E pasaj pasojat ishin të rënda. Ishin realisht të rënda. Por edhe njërë, e rëndësishme ishte që ne kemi guxuar priftrin katolik shumë herë më tepër. Jam i binun në të gjithë, edhe në Shkodër, edhe në Lezhë, edhe në Kurbin, edhe në Mirëdit, edhe në Dugagjin, edhe në Malësinë e Madhe, edhe në të fshatrat të Malësisë së Tropojës, se janë nikaj mërtur, Lekbibaj janë të besimit katolik, sepse i përkasin pjesës së Dugagjinit. Komunizmi dhe Endërroxha për ta bërë sa më të vogël Mirëditën në ndarjen administrative të vitit 1946 e ka zvogluar shumë. I ka dhënë Mirëditë Shkodrës, i ka dhënë Lezhës, i ka dhënë Kuksit, i ka dhënë Pukës, i ka dhënë Dibrës, i ka dhënë Matit. Por jo, ajo krahin ashtu, edhe duke qenë në pjesë të tjera gjeografike, e ka ruajtur mjaft mirë besimin katolik. Me rënjen e sistemit të komunizmit në vendin tonë, nisi jo vetëm një erë e re politikës dhe qeverisjes, por ishte pikërisht momenti i duhur i rikthimit të fesë. Nisi rihapja objekteve të kultit, xhamive, kishave, teqeve e të tjerë, në të cilat merrnin pjesë më mira njerëz pa dallim feje në këtë rast. Ishin bashkë, të krishterë dhe musliman, që bënin të mundur inaugurimin e hapjes së objekteve të kultit, dukej se shpresa po rikthehej. Mbas 85-s, pas dekjes Enver Hoxhës, filloi një farë liberalizimi dhe për shkak të gjendjes së rëndë ekonomike sistemi pothuajse kishte marrë atë pjetëm, plus ndryshimet që ndodhen në lindje dhe filloi gradualisht të rikthehet besimi te njerëzit që donin besimin. Dhe kjo nuk erdhi me një herë, po erdhi gradualisht. Nuk ishte më ajo, kush besonte në 87, 88, 89, nuk ishte më të diskutojnë organizata, as bëshe fjalë se ishte ndryshoi situata. Nuk mbaj qëndrim në organizatë rinis apo të mos shkonte
i riu që besonte në shkollë nuk bëshe fjalë, por pastaj, në basë ndryshimeve që ndodhën të sistemin, në basë pluralizmit që vendosë lejimi edhe i partive politike dhe ndryshimi sistemit dhe tjere tjere, të gjitha këto kryuan apsira, mundësira, që të hapeshin gjamit, u hapën, kishat të gjitha objektet e kultit, dhe po flasë për rastin e përsërit të zonës tonë, se njëri do e filloj nga afër larë nga vetja analizën, edhe në Rajs Fush, edhe në Sutaj, edhe në Rajs Skënderbe, njerëzit me ato pak mundësira që kishin, kontribuan për ringritjen e xhamive, si qishte sepse objektet ishin, po ishin vatra kulture, u ngrit minaret, u regulua u pajisën dhe filluan me njëherë. Kjo ndodhi basë 90-ës, kryesisht nga gjashmëri dytin 91-shit e në vazhdim, gradualisht e gradualisht, në 92-shin pasaj filloi normalisht agjerohet, falet, u hapën dhe këto shkollat me dreset edhe në Prenjas, edhe në shumë zonat të tjera, ku të rinjt me vullnetin e tyre, filluan të mësojnë, filluan të pregatiten. Në vitin 1989, duket komunizmi përshkon të drejt shkërmoqës dhe djem Shkodran, miqt mirë, që nga Rok Bardeli, Ezef Gjoni, Tonin Alia, e papërmen emra tjerë, Kolec Lis, e Agustin Mjell, të gjithë sportista, unë jam pas miq e i kam, vendosin që Dom Simon Jubanin sa kishë dalë nga burgu, ta bindin për të dhanë meshën e parë në varët e rmejve. A me beson, një pjesë e madhe këtyre varëve ishin prishur dhe ishte bërë një lavazh për parkun e autobusave dhe parkun e madhrave. Një pjesë kanë metur janë varë monumentale të besimit katolik. Muri që rrëthon të varët ka qenë kudo me kryq të gdhendur në mur. Komunizmi i mushi me laq. Nënat Shkodrane e kanë ditë eksakt, pa pas nevoj me prish më shumë, këtu është kryqi, gërmojni, nxirreni. Dhe është dhënë mesha e parë të gvarët rmeve ku kanë qenë të pranishëm e gjithë Shkodra, pa dallim besimit, pa dallim besimit. Katolik, musliman, ortodoks, bektashin, kushdo, ka qenë aty. Dhe kanë marrë pjesë shpirtnisht në këtë mesh. Çka tregon? Se komunizmi nuk e doli për ta zhdukur besimin në Shqipëri. Mas një javët, besimtar katolik, ortodoks dhe besimeve tjera kanë shku tek xhamia Plumit, aty ku është majtë në të premte, falja e së premtes. Të gjithë Shkodra ka qenë atje. Që ka të regon edhe për vlaznin që kanë pas besimet në Shqipëri, edhe në Shkodrë. Unë kam kënë fmi, kur shkoshim e trokit një në derë të besimit musliman, me i shporë të vogël, dhe ju uronin bajram, kurban bajram. E ata vinin në shpi tona dhe në uronin pashkët, apo krishtlindjen. Dhe nëna që kujdeseshin për t'ju dhënë nga i dhurat këtyre fmive që vinin e trokisin në këto derë, sepse e theksoj vazhdimisht, nënat kanë qenë ata që kanë majtë gjallë besimin. Ata që kanë besuar në Zot, e jo në komunizm. Kur u varros Gjergj Fishta, fjallën e Lamtomirës e mbajti myftiu i Shkodrës. Çka do të thotë që ai që ishte në krye të fesë islame të Shkodrës, fjallën e Lamtomirës dhe vlerësime më të mëdha për poetin e madh Gjergj Fishta, e mbajti ky. Pra kjo është një arritje e madhe. A me beso në vitin 1991, kam qenë kundër kandidimit të Bojar Golemit në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike. Vetëm për një gjë. Unë dhe shumë besimtar katolik. Ai ishte antar i Partisë Punës, inxhinier, ish basketbollist, edhe ekipit kombëtar, ish trajneri i basketbollit të Vllaznisë. Ka qenë inxhinieri që ktheu katedralen e Shkodrës në Pallat Sportit. Dhe ky konsideroi prej nesh si mëkat. E pse ky tjetë
në listën e kandidatëve të Partisë Demokratike. Kur e takova Bujar Golemin dhe Pjetër Arbnorin, me tha Bujari Tonin, edhe ti, po i thash, pse? Atëherë, tu i të konsideru edhe të njohur, po të them se, keni për të hequr, disa tulla dhe katedralja do t'ju dalë ashtu, si që ka projektu Koli i Dromeno. Në fakt, unë sa herë hy në katedralin e Shkodrës, kur ndodhem në qytetin tem, falenderoj fort shpirtnisht Bujar Golemin. Sepse në qovë se do ishte dikush tjetër në vend Bujar Golemit, mund ta kishte ngarkuar me dinamit e ta hidhte të poshtë katedralin e Shkodrës, ashtu si që hold poshtë edhe kisha e Valdesit, e pa thëm edhe kisha tjera. Sot, pas gjenocidit më shumë se gjysëm shekullor mbi besimin, kulturën dhe trashëgiminë tonë kombëtare, në kushtet e sotme të lirisë së besimit, ata dëshmorët e besimit dëshmuan të vetmin dinjitet njerëzor e kombëtar përpara Zotit dhe popullit të vet. Ndaj sot, shoqëria shqiptare gjithmonë e më tepër duhet forcojë besimin në Zot dhe mbi të gjitha bashkëtesën fetare për të cilën Shqipëria njihet në të gjithë botën. Në këto vitet e fundit ka një përmirësim, ka një rritje veçanërisht të rinis, unë ndjej kënaqësi ku shkoj, veçanërisht unë shkoj nëse unë jetoj kryesisht në Tiranë, po dhe këtu në Bogradec, se kam të antrenuar, në xhamin e Dine Hoxhës në rrugën e Kavajës, kur isha para 10 vjetësh, ishin 7-800 veta. Sot, unë isha dje në një namaz, ishin 3000 veta. Çka do të thotë, është shumë fish. E njëta gjë në xhamin e Prenjesit që shkoj, në xhamin e Pogradesit, në të trija nivellet, edhe poshtë edhe lartë, dhe ajo që unë ndjehë mirë dhe falenderoj kryusin e gjithësi, falenderoj gjithë njerëzit, rinin që ka filluar të besoj, që është plotë, dhe janë ndjem të veshur mirë, ndjem të sjellshëm, ndjem që kënaqesh kur i shikon. Pra ka filluar ndryshimi. Ndryshim jo vetëm sasior, por unë mendoj dhe cilësor, edhe në që besimin ta ketë me shpirt, jo për të dukur, se besimin nuk është dukje, besimin është shpirtëror dhe në vepra, jo me fjalë, jo të thuash besoj, thuaj tërë ditën besoj, beson për çfarë vepre bën. Nuk e di, ndofta sot, edhe në kishën tonë të vogël katolike në Korçë, e ndërtuar 100 vjetë më parë, nështë vim pak. Kam frikë se komunizmi ka bërë diçka, ma të njëri unë që ndërtoj, që mohon në këdo. Por kur shikon në Korçë, Krishtlindje dhe Pashkë, që janë me mira, mira besimtarët e gjitha besimeve që duan të jenë pjesë e kësaj, unë them që komunizmi s'ja doli. E besimi edhe musliman, edhe katolik, edhe franc, edhe bektashi, është frymë. E këtë frymë s'ta mërkush, sepse kemi futur brenda vetes tonë, por do t'jo transmitojmë të tjerëve. Unë kam një mbes dhe një nip. Gjë e parë që kam bërë, ka qenë të shpejtoj, t'i pagëzoj katolik. Ashtu si që kam shpejtuar, e kam pagëzuar katolik në vitin 1993, edhe Haroldin, edhe Mateusin, dhe dy djemë të mi. Tani s'na pengon gjë, por i vetëm s'na pengon, por në bisedat, në ligjërimet që bëhen, është koha që problemet janë të mëdha, jo thjesht dhe vetëm në ekonomi, por sidomos në marrëdhënie, sidomos në familje, se besimi përveç të tjerave kërkon dhe konsolidim në familjes. Familje e cila tashmë ne jemi e përjetojmë keq, i shkojnë deri divorcet dhe divorcet kanë shkuar 50-60% dhe kjo është një alarm dhe besimi është ai që konsolidon, e forcon familjen, e forcon shoqërinë, i forcon marrëdhëniet dhe rrit begatinë e gjithë së cilit. Shpesh flitet, ka rritje, sepse feja kërkon bashkëjetes. Kjo bashkëjetes është emergjenca për sot. Pse? Sepse globalizmi ka efektet e veta. Njerëzit janë shpërndarë gjithandaj. Kopi Kuçiku, intelektual i nivelit përtej balkanik, foli me shumë konsiderata
për bashkëtesën fetare dhe mbylli fjallën e vetë me atë përshëndetit që bëjmë në besimtarët islam. Selam aleikum, aleikum selam, e cila krijoi vërtet një emocion në sallë dhe përtej sallës. Besimi nuk zhduket lehtë. Ai është frymë, është dashni, është shpresë, është atdhe, është familje, është shumë çka. Edhe ju e ndjeni brenda vetes besimin tënd, sepse është frymë, është brenda nesh. E ne e transmetojmë, e transmetojmë.